Raporti keni pas? Se kjo është diferenca. Po si mundesh me drejtu gishtin një femra shumë, mu s'ma kap imagjinata. Unë kisha situatën time edhe nuk kurrë s'e drejtova gishtin asnjëherë dhe s'kam për ta bo ndonjëherë. Hë, hajde, hë, pranoja faljen tash, hë, hajde. Më fal se ta thash nga nervat, se doja të shpëtoja. E që s'ke karakter, aq net. Left the chat. Ja qofim. O fole mba, o ashtu dhe ha, është e A do ja ndezi më taksimetrin Brikena, po kam përshtypjen që do ja ndezi, se e mori mesazhin nga familja. Të gjithë shumë të mirë, Mateo çun i mirë, jepi luj lojën i tha. A e mendoni dhe ju kështu? Pse i tha mami vetë kështu? Po. Jo, pyet Lexojnë çfarë mendimi ke për Mateon, çun i mirë tha. Jo, mu m'u duk sikur nuk e nuk u pyet Kastile për atë. Jo, jo, u pyet, u pyet. U pyet. U e pyeti Ledioni, po, po për Mateon. Po, meqenëse jemi këtu, tha çfarë mendimi ke për Mateon. Ah, okay. E pyeti. Unë tha kam marrë për Brikenën. Brikena s'e shifte dot me sy Mateon kur doli që i takoi Tjonën. Se po e shikoja lëvizjet. Nejse, po ai si gjest, okay. Jo, ishte shumë i pranueshëm ai. Por që është thjesht furç, ta kuptosh. Është larje dhe lyrje. Ishte edhe kështu, ë, tani të nxjerrësh familjen e saj para gjithë shqiptarëve. Ë, pra, si, më fal, ë, më fal që u për shqetësimet që ju kam dhënë, në, nëse keni dhënë. Futja kot. Ruli dhe furça. Fiks për shumë. Po mos se s'do me më kuptu më burrë më një që ka karakteri qëndron llafi që thotë po më ma kanë bo, hajt shnet, mirupafshim. Nuk e pse bën gjynafin. Po se mua më ndaloi familja. Njerëz mbarova.